Mikina, sërish të braktisje, ndërsa Kryedemokrati Lulzim Basha ka refuzuar sërish të përgjigjet gazetarve nëse Partia Demokratike do të vijoj me këtë strategji apo jo. Pra nëse do të shohim një parti demokratike e cilja ashtu si kurse në sesionet e tjera parlamentare kur ishte pjesë e parlamentit braktiste, le themi parlamentin, por edhe braktiste edhe rrugën e dialogut, ndërsa këj fundit pra pikërisht kryetari i kësaj forse politike ka refuzuar që t'i përgjigjet kësaj pyetje. Në fakt teksa pra deputetët e Partisë Demokratike ju rikthyen tashmë se Liz Blu ato po e lën edhe këtë të fundit pas le themi seancës parlamentare të ditës së sotme, me cilën e pam që sërish Partia Demokratike zgjodhi që ta braktiste. Ndërkohë po ashtu për gazetarët Lulzim Basha ka refuzuar që të përgjigjet nëse pikërisht vendimi i tij për të ndarë nga grupi parlamentar zotin Berisha, që u konfirmua edhe ditën e sotme kur u votuan dhe u bën të ditura pra edhe nga kryetaria e parlamentit grupet parlamentare, zoti Basha ka refuzuar të përgjigjet pyetjes nëse ky vendimi i tij do të krijojë ndasi në Partinë Demokratike, ashtu sikurse të paktën duken nga deklaratat publike të le themi zyrtarëve të lartë të Partisë Demokratike, por jo vetëm, edhe ish themelues, ish pjestar të kësaj forse politike, apo edhe antar të thjesht të Partisë Demokratike, të cilët një pjesë janë rreshtuar krah zotit Berisha dhe një pjesë tjetër janë rreshtuar krah zotit Basha. Ndërkohë ashtu sikurse u raportua edhe më herët, Partia Demokratike Alianca për Ndryshim, pra koalicioni i opozitës, do të jenë me tre grupe parlamentare në parlament, grupi parlamentar i Partisë Demokratike me 44 deputet, grupi parlamentar Alianca për Ndryshim që përfshin zotin Mediu, zotin Duka, Merita Bakiun, Elda Hotin, Vëngjel Dulen, Emilia Kolishin dhe Desha Mirshen, por edhe grupi tjetër parlamentar për drejtësi dhe integrim që është Mesila Doda kryetare, Ilda Dhori nën kryetare, Andja Ulliri zëdhënse, Nusret Avdulla sekretar, ndërsa zoti Idrisi ka zgjedhur që të jetë antar së bashku me dy antarët të tjerë Selaudin Jakuplarin dhe Kasëm Mamutajn. Ndërkohë ashtu sikurse flitet paktën edhe nëpërmjet shifrave, me që kemi 44 deputet nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe 14 nga dy grupet e tjera parlamentare, jashtë këtyre grupeve parlamentare të Partisë Demokratike dhe të aleatove është lënë zoti Berisha, pra ish lider historik i Partisë Demokratike, pra jo vetëm që nuk do të jetë pjesë e grupet parlamentar të Partisë Demokratike, por nuk do të jetë pjesë as e dy grupeve të tjera të krijuara nga radhët e aleatove të Selizë Blu, ndërsa pa grup parlamentar ishte po ashtu edhe katër deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Po Migena? Mi pak tu, Danila, tek Lëvizja Socialiste për Integrim, çfar do të ndodhë ndërkohë? Do të ketë ajo një grup parlamentar, do t'i marrë huasërish Bashës deputet, apo do t'a shohim pa grup parlamentar? Ndërkohë që dëgjuam edhe fjalën e zotit Vasiri, i cili tha që nuk kemi marrë njoftimin që duhet ta bëjmë këtë gjë, domethënë. Në fakt, Lëvizja Socialiste për Integrim duket se deri në këto momente nuk do të ketë grup parlamentar. Pra, 4 deputetët e kësaj forse politike do të jenë pa grup parlamentar, përsa ko nuk ka patur asnjë diskutim me saj dhe Partisë Demokratike, si aleatja më e madhe opozitës, e cila mund t'i huazonte deputetët, numrin e duhur të deputetëve për të formuar edhe Lëvizja Socialiste për Integrim një grup parlamentar. Në fakt, kjo është pasoj edhe ftofjes së fundit pra të Partisë Demokratike me Lëvizjen Socialiste për Integrim pas humbjes së zgjedhjeve të 25 prillit, duket se nuk ka patur asnjë bashkëpunim mes tyre, por nuk pritej në fakt që kjo mungesë bashkëpunimi të reflektohej edhe në kuvend, përsa koha ata kanë deklaruar se do të jenë aty për të mbrojtur kauzat opozitare dhe do të jenë aty kundër shumicës socialiste. Por megjithatë ditën e sotme të paktën u vërtetua edhe zyrtarisht që ka një krizë edhe një ftoje mes Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Partisë Demokratike, pasi kjo e fundit jo vetëm që nuk i dha deputetët për të formuar grupin parlamentar, por as nuk e përfshiu në emrat që do të përbënin komisionet e përhershme parlamentare, gjë që u pa edhe në kërkesën e bërë nga ana e zotit Vasili edhe në parlament. Mbasi shohim edhe të ndarë në opozitën e tyre në kuvendin e Shqipërisë, pasi nëse pam deputetët e Partisë Demokratike të cilët e braktisën sallën e kuvendit, ata të LSI-s ishin aty. Gjithsesi janë zhvillime të cilat do të ndiqen dhe do të shikohen seancë pas seance. Danila, shumë faleminderit për gjitha informacionet e përcjellat drejt për së drejtë në këto momente.
për Studio Live.